Ekstra lirë në Interex, kaqik, kilogrami 2,59 €, sujuk shtëpjak, kilogrami 3,29 €, qumësht 75 €, buk tosti 69 €, fasule 1,89 €, ujë në bidon 10 litra 79 €, çokolad baro shen 29 €, Nescafe Gold 3,99 €, deodorant Larive 1,19 €, detergjent i bugje 3 kg 1,99 €, Pampers Moltex 7,99 €, Got 69 €, Jorgan 6,99 €, nxemse elektrike 19,99 €, varëse për rroba 5,99 €, rrollka për femra 4,99 €, xhamper për vajza ose djem 3,99 €, çora për femra ose meshkuj 2 palë 7,99 €, pijame për meshkuj 4,99 €. Interex, ekstra lir, ekstra mirë.